Një tjetër çmim I shtohet listës së shumë të çmimeve të fituara nga Birra Korça. Këtë radhë birra e parë shqiptare nderohet edhe me çmimin për korrektesë dhe standard për marrëdhëniet me punëdhënësve dhe punëmarrësve. Ky vlerësim u dha nga Inspektoriati Kombëtar I Punës në një ceremoni të posaçme festive me rastin e festave të fund vitit. Çmimi u dorëzua nga drejtori I Business Albania, Luan Bregasi. Punë denjë, suksesi sigurt, certifikat vlerësimi I jepet Birrës Korça për korrektesë dhe standard në marrëdhëniet punëdhënës punëmarrës. Sukses e Irfanit dhe Birrës Korça, sukses. Jemi konkurent me Irfanin, me birën e Irfanit, por ai ka bërë një emër shumë të madh në treg dhe unë sinqerisht I uroj shumë suksese. Nga ana e tij drejtori birrës Korça Herjon Dreka u shpreh se burimet njerëzore janë një vlerë e paçmuar për kompaninë që ai përfaqëson. Kemi një histori shumë të madhe pas, jemi të prirur për të vazhduar akoma më gjatë në këtë biznes. Burimet njerëzore për ne janë pjesë e filozofisë tonë të punës dhe janë një vlerë e paçmuar për birrën Korça. Prandaj, e kemi pjesë tonën të jemi në korreksi maksimale dhe në motivimin më të mirë dhe më maksimal për burimet tona njerëzore. Falenderojmë dhe njerë inspektoriatin, gëzuar për shumë vjetë gjithëve. Në ceremoninë e ndarjes së çmimeve nga Inspektoriati Shtetëror I Punës ishin të pranishëm bizneset më të rëndësishme në Shqipëri. Drejtori I Inspektoriati Dritan Ylli vlerësoi maksimalisht rolin e tyre në zhvillimin e shoqërisë. Ju jeni kategoria e shoqërisë që në fakt mbani mbi supe peshën e rëndë të atij mekanizmi gjigant të zhvillimit dhe natyrisht që për ta shtyrë përpara atë, ju duhet shumë lodhje, përpjekje, mundim. Tradita e shijes së mrekullueshme dhe cilësisë së lartë të birrës garantohet përmes një teknologjie të sofistikuar dhe bashkohore. Është ky garanti më I miri së tashmes dhe I së ardhmes së Birra Korça. Çmimin për korrektesë dhe standard për marrëdhëniet mes punëdhënësve dhe punëmarrësve vjen në 88 vjetorin e krijimit të kësaj marke.